Mjedius do mëngjes kalon me 10 km vrapim. Por vrapimi i mëngjesit është vetëm një relaksim trupor, sepse dita vazhdon me agjendën e tij stërvitore e cila është mjaft e ngarkuar. Në vitin 1993, si shumë bashkëdhetar tan, mori rrugën më të vështirë të jetës që quhet Gyrbet. Arriti në Hanau, afër Frankfurtit të Gjermanisë. Si djalosh i talentuar, si sportist me perspektivë, karrierën e tij e filloi si bokser, kurse për një kohë shumë të shkurtër kaloi në kickbox. Edhe pse nuk është emri i panjohur tek ne, Mirdi Limani dita e ditës gëzon edhe respekt të ndërkombëtar. Gëzon autoritet evropian sepse është emër me famë në kickbox. Për të qenë më afër mbarvajtjeve të ushtrimeve, ne shkuam me Mirdiun edhe në sallën e tij, ku çdo ditë, po në të njëjtën kohë, e priste trajneri tailandez Chang. I lindur në Tatesh të rrethinës së Strugës, djaloshi tani 24 vjeçar e përcjell me të vërtetë një karrierë mjaft e pasur sportive, me gjithsej 56 meçe, prej tyre 54 fitore, një barazim dhe vetëm një humbje. Ju teleshikues të nderuar, do shihni tek Vin me nam, e shkojnë me qam, kor vacilën dina mbush. Por krenar, janë gurt mbi male, që thin stinën vila push. Por krenar, janë djemt mbi male, o janë lullë kuqen vila push. I pjek krykës, trilët që... Sështë kalor shqepër edhe paca, në përkodra e lendina, për Kosoven po merhat, një burtrim nga Pantina, një vigan nga Pantina. Rohet moti si në pran, vin armiq me tanke hekur, komandanti rin në ban, pite shqipes nuk kan vdekur, pite shqipes nuk kan vdekur. Mer trenica flak shken pia, votra jo as pragu, se kuri komandant perra, rinve shqipet në malësi, nite timrit vjen pran vera, apën konë gjithë për diri. Gjet veta ka natyra, ka diku dhe një shtator, bi gjerdanin plod me njyra, bi e qetas lajmi por, bi e qetas lajmi por. Trimin gritet në lapidar, vetë liri, tringa thot është vetë liri.
drenica flak shkeni pia Majet shales kur qe lagu Mer drenica flak shkeni pia Majet shales kur qe lagu Se kur I kovan tan tera Kalon që dhe më berinë të shalit të shpjet të andej të andej të kajnë kanë lukë me me vejt një kërën të të unë jam. Ti ki me rejt që kënë kërëpost të unë jam këtu. Në nasi gjendë janë në apërës në kërën shalë. Në të thëtë, a vranë, a vranë në duke më pasë në të vëtëjtë. Se të kërën të në vëtëjtë. Të njërë të ki në vëtëjtë në të jarë. Këtë projekte të vërrosë, që vërrosë me dita dhe baterie se vogël që më stinë për prejnarë, dhe tash pozicioni është atje më shetë. Me kodre e fundit ku përdojë këtë atje. Këtë kemi vërrosë me lamë të gjepë, vogël që më stinë që jemi këtu. Në shtrengat e në stuhi, me stat dhe të stuhi.